Pak patate e disa qep janë krejt çfarë ka nga ushqimi. Por për familjen e ymërgashit, kjo telashe është më e përballueshme krahas banimit. Kryefamiliari thot se mbijeton vetëm me të ardhra që i merr si veterani ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ky bashk me 5 anëtarë të tjerë të familjes, tash e sa vjet, nuk po mund të rehatohen me vend banim. Me një shtëpi të rrëmit, kum nejt edhe 2 vjet mbi spital. Prej atuit, jëmë transferuar që tu ofër socialit, kom nejt me një shtëpi e vogël edhe prapo është dikosh në qa shtëpi që kom nejtun, 3 vjet kom jetu atu, prej atuit, unë kanë transferuar që tu. Para disa vitesh, komuna i kishte vendosur në banesa sociale në Skënderaj, por që thonë se kushtet aty janë shumë të vështira. Ski ku i lesenet, ju përshineve të mangosht, mykt, keq, nuk e di as në Afrikë që kokshtu. Si shkak i kushteve, edhe fëmijët thonë se unë betën pashkulluar. Me që vëgla, që që shka mujt, u shku me shëshni një klasa ja kanë mundësu me libra, me fletyre, me tala. Kjo familje, për vullnet miret, ka vetëm një kërkes. Vesh në strejmat mirë. Ymërgashi thos se është interesuar të punoj njësoj si edhe fëmijet, dy prej të cileve i kam bitë 18 vjeq, por që rral arrin të gjejmë pun krahu për një dit.